δεν είναι εργοτελεστικό. Να εξαλειφθεί τη σόρμα με τον Ντάλε Μιτέκ. Μια ακτουαλιτέ. Η ακτουαλιτέ δεν έχει την γράμμα τη Γκαζέτα. Γκαζέτα που δεν είδε σε καμία σελίδα τη Στάρτα. Μην είναι υπακουστούσιο. Προδέχει την Γκαζέτα έτσι να κάπου το αλυτερίζει. Η τελευταία μια νύρα από. Για τον Κάτσι που αρκεί δεν είναι για αλυτία που συναντήσει με ζωή με φεντήτε και μην φτιάχνει την περίσταση έτσι να απορρίψει το μοτέτο όπω και μπορεί να μπει και την κοίτα Γκαζέτα. Και μην είναι για αυτή το ζώνη Δενατσούλη η τσιλιέ τη δισκουτούρα σου. Por aitka rombir romon en publiko çotës të Aldobar, i cili duket sikur ka dalë nga bubu, por gjykata së pa marrë. Për që këto probleme në bastuar në studio dy njerëz të medias, dy analistë, dy miqë të mi, të cilët i kanë parë ngjarjet së bashku me mua, me të mira dhe të këqija të tyre. Kam thënë në studio zotin Nevin ku mund të merr në studio. Zotin Arranoja, më se merr në studio. Përshëndetje. Faleminderit të nderuar. Zoti Ervin, janë rrau dy gazetarë. Do ne mund të themi se dhe Gjimania mund të ketë kusure, s'ka kusure, por mënyra se si shtrau, mes do duke dalë nga bori spis. Po ashtu dhe Ervin fundo dhe kemi dhe një heshtje. As lidhje gazetarëve, as sindikata gazetarëve me zotin Qipa, as njëra s'ka bërë sindikata. Si shpjegoj? Unë besoj që çdo ngjarje ndodh në një kontekst aktual. Pa dyshim. Ne nuk jemi një vend që në këto 25 vjet kemi pasur standardet maksimale demokratike në çdo pikpamje. Jemi një vend që kemi ndarë një diktaturë, por që kemi përpjekur pafund me gjithë shoqëria, më sa mundet, elitat politike, intelektuale, mediatike, të gjithë elitat e mundshme të këtij vendi, janë përpjekur që të japin një kontribut për ta çuar këtë vend përpara. Për ta bërë një vend më të mirë, më të lirë, nga çdo pikpamje ekonomike, politike, që është thelbi i lirive. Kështu që besoj që pavarësisht nga ato përpjekje, pavarësisht nga kjo, angazhim i shoqërisë për ta çuar vendin në një nivel tjetër, po themi, për ta bërë të vend më të jetueshëm për secilin nga ne, kuptohet që problematika dhe rrimi nga shenca të shkurës nuk kërse nuk bashkëtojnë me këtë realitet, me këto përpjekje. Jemi vënë që kemi dhe një diktaturë në një sistem totalitar ekstrem. Po them, e kemi thënë në mirë herë, mos bëhemi të mërzitshëm. Diktaturën më të egër komunistë të Evropës. Kështu që pa dyshim që mendimi i lirë, opinioni i ndryshëm, etika që kemi njëri tjetër në komunikim, kuptohet që janë një problem i madh më vete. Ashtu siç kemi një ekonomi tregu me deformime të verrat. Por kuptohet që dhe këtu nuk flas për kërcim të jenë politike, por mundohem të jenë sa më realist, sa më objektiv. Ka një kontekst politik të inspiruar kryesisht nga qeveria për intolerancë të përgjithshme. Do të thotë intolerancë ndaj opozitës. Nuk e thotë direkt Elbiran. Po absolutisht. Intoleranca fillon në brenda Partisë Socialiste. Intolerancë me Blushin, intolerancë me ata që nuk mendojnë njësoj, intolerancë me opozitën, intolerancë me median. Sulmet vazhdueshme verbale dhe patjetër që në një kontekst të caktuar kuptohet që do marrin zemër ata faktorë të cilët e gjen veten në këtë kontekst, që frymzojnë, janë të prirur drejt dhunës. Në qeverisje më tolerante, më liberale, më të hapur, besoj se një frymë e tillë revanshi edhe personal ndaj gazetarit nuk do të ishte kaq prezente. Nuk e di për rastin e Manës, por në rastin e zotit Fundo, ajo që duhet të them diçka. Më vjen shumë keq që ka pasur në një gazetar, ose që e mban vetë për gazetar, që pa dashur është solidarizuar me goditjen e Fundos. Kjo do thoya është e turshme, është e papranueshme, është e patolerueshme. Unë personalisht një që kam shkruar jo pak vite, gati 10 vjet në këtë vend, asnjë njeriu me cilën kam replikuar, kam qenë kundër. Mund të jem dhe sot kundër se jam politik. Kur armiku tim më tepër të personal, edhe jam pak jam përmendur, edhe personalisht nga kolegët tanë, dhe kur nuk ka shkuar mendja as të bëj një telefon të personal. Jo më të frymëzohet dhunë dhe aq më tepër të miratosh dhunë. Kjo do të thosha që kjo është dhe më e rëndë se vetë rraja Fundos. Pra, është ky kontekst, kjo intolerancë mes vetë kolegëve gazetarë shpeshë, që frymëzon këtë lloj sjellje. Unë nuk e di kush është më e rëndë, është goditja e Fundos apo legjitimimi i goditjes së Fundos. Unë kam shtyrë më rëndësh e dyta, sepse një ignorant mund të godasë diçka. Një njerëz i dhunshëm, një njerëz që nuk ka pesë norma sociale bashkëtesës, por një gazetar që e mban vetëm pjesë elitës, të legjitimon dhe nuk është as i parë.
Ka qenë rasti e rajës bazës 2005, ka pas politikan e vetë lartë që e kanë miratuar, unë kam bërë shkrim për të punë. Dhe kam dalë hapur i vetë një përthojës, dhe këto janë të patolirushme, sepse janë një kontekst kulturor më të gjerë se sa një gjaje, dhe kjo është e patolirushme. Zotë e atanë ti ke qenë vetë në spital e ke parë, në qëka në së rajë? Në faktë, unë kam qenë që në momentin ndodhën, pa kohë mos i ka ndodhën gjarja, në spital, skena në faktë ishe kohë që më ishe jo thjesht që këshim të nëmi një kolegë tonë, por edhe në situatë të edhe qytetarë, do më thënë, konfliktin zakonës për që ndodhin, nuk isha parë një raje dhe tjilë, ka që raje për të bërë shëmu viktima. Sigurisht e të viruën në spital, policia e ka vendosë mbrojtje mbrapa, mund e dhe që e kam parë të asyshme të në procedura, por dëmtimin që e kishe marë, për kim parë shëshet, vi ka dalë nga shpia dhe nga zyra, nga zyra. Do shkonte të blinte një celular për nënën e vet. Me që ishte festa e 8 marsit, do blinte, ka pas lekë të normë, shku me blinte celular që diqan celular që dhe pak më lakë. Dhe vëndi ku ka ndodhë ngjarja, pra, shumë afër banesës dhe punës vetë. Është një vënd që ka mbikëqyre policore, sepse aty e disa banka, edhe për shkak të një grabitje të një banke që ka ndodhë, aty policia ka shërbim përforcuar. Është një vënd që ka gjithmonë grumullim madh njerëzi, sepse është dhe ndodhi stacioni, stacion furgonash, autobuzash, pra gjithmonë ka prezencë të madhe njerëzish. Dhe orari kur ka ndodhur ngjarja, do të thotë që nuk kemi të bëjmë në thjesht me një konflikt. Pse? Sepse Elmi që i rrihi lëviz ditën, natën, mund ta gjesh edhe në dytë natës, edhe në tretë natës, me dur në xhep, ai ke në rrugë, nuk është një njerëz që bën një test që mbrohet që kufizon. Pra, ato mund ta gjesh në çdo moment. Dhe mund ta dëmtosh në çdo moment pa u ekspozuar. Kurse në rastin konkret, shkojnë dy persona, pa maska. Goditja është bërë kryesisht për të dëmtuar sa më shumë dhe sa më rëndë në fytyrë. Në fytyrë, ka qenë, pra, mesazhi për mua është ky. Së pari, mbyllë gojë, ose që është preja zhargon, dhe nuk ka qaj gojë, fix. Goditja është në mbi buzë, komplet të pjesën të. Dhe ka fraktura, ka thyrje të dhëmbe, ka goditje të dhe dëmtim të rëndë të nofullës, ma di, diskutoj edhe për në kafë, nuk e di se nuk i kam pa grafit e fundi që më ke bëm mjekët, ose skaneri apo rezonanca që i ka bëm mrapa, sepse unë nuk e di për dje, po s'kas për ditën e parë, dhe pashtu dëmtimi që kishte në këmë, kishte një ndërhyrje që kishte bëm mjekët me njëherë, ishte gjëja e madhe. Dhe pastaj ka dëmtime të tjera në fytyrë, dhe prandaj kjo ngjarje, edhe pse kanë kaluar 48 orë, nuk ka foto. Nuk ka foto, sepse Elvi vetë nuk ka dashur, së paku fëmijët e vetë, së paku fëmijët e vetë. Dhe tjetra, nëse të dali foto e Elvi, a i sa është dëmtuar Elvi në fityru, po them që do ketë një reagim të shumë fishtë edhe të qeqërisht për atë që i ka ndodhur, nuk ka rëndësi si e ka emrin personi, por dhune e ushtruar, pra në atë farfeje, që a i të mos dali minimalisht për 2-3 muaj, mos shfaqet asë në rrugë me atë lloj goditje. Pra, duke që është një mesaj që qartë, unë nuk do të hyjë tek motivet, tek autorët, këto janë çështje që i zgjidhin autoritetet, nëse do t'i zgjidhin, sepse aty vërtet ka patur kamera që kam filmuar ngjarjen, por ka i problem që në rrasë nuk identifikohen personat, sepse mund mos jenë banor Tiranës, mund jenë të ardhur nga diku, parashikohen shumë versione. Elvi vetë ka dhënë 2-3 do më hëmëndësime, a i nuk i ka njohër personat, i ka parë, për nuk i ka njohër, i që e parë që ndeshme, ta ka gjithë të dimë të rinë, dhe ku të 25-30 vjeqë, të fuqishëm që e ka ngoditu direkt, pa paralimri, pra pa i thënë asë një gjë, dhe e ka lënë aty dhe ja larguar. Ka patur interes të policisë, pak në ajsa kam parë unë, që të ditën e parë, jo thjesht për të marrë mbrojtje, të po shku në morën kamera të gjitha bizneseve rrotë rrotull, për të identifikuar që mos ata kanë patur ndonjë automjet dhe masën në përmjet automjetit të shkojnë të autorët. Ideja është që në pamjet parë të dhënat janë, pra që të lënë të kuptosh që nuk është një sherë personal midis Elbi dhe atyre personave, sepse nuk i njifte, pra nuk i sherë pa që shifte, pra duke që është motiv tjetër, nuk është ej motiv. Së dyti pasaj që kjo është kjo gjerë, unë gjatë kohë si kam bëndë atje, pa shumë njerës që erën, shumë dhe erdi agrolaka i politikanës, e zbotin të erën e politikanë dhe të ndryshën të erën, pjestarë të medias që ishin aty, ministri brëndshëm, pak më vonë, Malina po ka qenë aty, po, se dhe ka qenë në gjatë, pra,
Ai ka komunikuar me kryetaren e Partisë Demokratike sa i shon, aty e ka marrë pak në dy herë, domethënë zoti Basha. Pra ka pasur reagim të ish kryeministit Berisha, të kryeministrit aktual Rama. Ka një gjë, më shumë më i madh ka qenë reagimi i zërave të veçantë sesa i organizatave të Komitetit Gazetarëve. Megjithatë, dhe Unioni i Gazetarëve ka bërë deklaratë, edhe pse ajo nuk është përcuar në media, dhe problemi është që ka pasur deklarime pse ka përcuar në media. Një, e dyta ka reaguar OSB-ja, që është një rast i veçantë. Vërtet dal ka reaguar Maja Koçancit, pra që është një zë i fuqishëm i OSB-s ai Bashkimit Evropian aty, pra nuk është një ka reaguar për dhunën ushtruar ndaj gazetarit. Gjëja që më ka bërë përshtypje dhe jam munduar ta ndjek si asnjëherë tjetër në rrjetet sociale, ka qenë këto reagime të kundërta. Tani Elvi Fundo është Elvi Fundo, pra ato domun mund ta quaj një Elvi është një spetsdigës tek opozita. Pra është një demokrat për mua 24 karat. Edhe është me PD-n, fiks me atë PD-n e vjetër dhe konfliktin e ka krijuar me disa elemente, po me jo flas me qendrestarët, me PD-n që ka qenë aktive në PD-n e aksionit, jo të transformuar, jo se s'është me këtë është, po nuk është dakord me disa personazhe dhe kjo është krejt normale brenda një force politike, pra që të ketë zëra kritike. Po, po ashtu Helmi ka bajtu qëndrime kundër, për shumë, kundër LSI-s, kundër Ilir Metës, kundër Ilir Majanit, kundër Qeveris, pa e po. Pra, ka ndjerë atë të zonë Zërpeza, ka... Kote fundit, kote fundit ka sërmuar disa, do më dhënë, kam zjerë shkrime argumente, disa kam pas argumente, disa kam pas, do më dhënë, analiza, kundër disa botuzve të medjer, me idenë që media është kjo që është, gjë që përkon dhe me qëndrime shqeve të opozitës, pra media është e kapur dhe qeveria ka përdojrë gjitha mene për ta kapur. Dhe Elvi nuk është e ka qenë në një përtej kësaj, por thash është një spec digës bëna, është jirët në të që ka. Ja se ta e fikës fare, se dhe të një spinanta dhe, në të kemë një kështë, është jirët dhe... është një njeri që ka... Shiko, dhe bëjdo dhe duke qenë kështë, duke qenë jirët, pra da ishë Elvi, dhe ka kryur atë loj, si të personaliteti, pra ishë, Elvi respektohet, dashurohet, ose urrehet pikërisht për atë pozicion që ka. Dhe nuk gjej asnjë shkak. Ti njerëz që paktën kanë krijuar një qendrim në media ose një aureol që janë njerëz tolerant, liberal, të ndihen të kënaqur dhe ta shprehin hatazi që u godit një person që e ka sërmuar. Shqiptarët nuk kanë një, janë disa, po them që problemi për mua është edhe ne kemi edhe në traditë, mos e pavzë hasin në atë gjendje. Pra, Kur ti shikon një kolegun tënë, dhe pasaj ndodhë këpër isa tjetër që nuk reagojnë, dhe mediat pra, ka reaguar gazetarët, po jo mediat në tërësi. Pse? Sepse mediat nuk ka reaguar për shkak se Elvi ka bërë diku, i ka pickuar diku, dhe sot i erdhi dita kur e thonë t'i këtërën brash, por ka i problem. Kur të ndodhë i nesër atyre, nëse ne do të ndjekim të njëjtë logjik, atëherë i bëj që ne do të dorëzohemi para. Dhe kjo lloj dhunë unuroj. Ja do ta vazhdoj, nuk e nisi mendon Ervin sepse i e vet pjesë vetë, si e vet njëri që bën analiza, që ke i ka futur thellë probleme. Sa ndos, kjo është e vërtetë. Nuk do të thotë vetë askush në gazetarët. Edhe i dëgojmë të fala gazetar, kryedaktorët e televizionit i thonë që unë do vija, po s'kam çfarë të bëj. Pa frikë mund të them që Shqipëria është një është një moment shumë kritik. Është në fund të tranzicionit. Dhe fundi i tranzicionit Shqipëria ka kapur në një hiperpragmatizëm që në fakt është amoral, veçish në themi dhe imoral, në cilin unë e kuptoj që ka një vështirësi të madhe të gjithë elitat. Për shkakun, po të marr një rast. Ja u thonë thua ju termin, se kjo media e ka obligim të përcaktoj politikën në sajt, e reali, duke njoh, duke rrotu pasi në edicion informativ. Por rraja e tij sot është barbare. Po patjetër. Domethënë, ato që po thoshë Ratani, më të përcoj. Ne mund të jemi dakord me njërin si shkruan Elvi. Unë Elvi kam për debatën në telefon disa herë. Për çështje punës, për angazhimet që kam pasur unë PD, për ato detyra që kam pasur. Ne kemi pasur dhe kohë sekretari i Ministrisë Mbrojtjes. Jo, po s'ka të periudhë me cilën ai është gazetar, unë në PD kam një funksion faktuar ekzekutiv, si drejtues fushatash apo kryetar grupi punën e zonës aktuar. Kemi bërë debat brenda etikës dhe brenda misjes që kemi. Unë përgjithsisht me gazetarët kam shkuar mirë se kam qenë vetë. Dhe kur as nuk kemi ofenduar, as nuk kemi kërcënuar një tjetër. Dhe këtë se kam bërë, as me gazetarët, majtë se kam për ta bërë kur një time kudo qofsha. Qofsha për bukë në gojës, rrugë, apo dikoni për sërë. Nuk mund të bëjës, nuk mund të shimë. Unë kam punuar me X-in, në tjetën gazetë,
Ka, më ka thotë njerëz, më kanë sharë, më kanë ofenduar, çfarë do bëj? Do të rija njerëz? Edhe u kam qenë sekretar kryeminist, u kam qenë sekretar kryeminist, nuk shkon kjo punë. Në këtë vend, po nuk mësuam që demokracia është sistemi i paqes dhe i bashkëtesës, nuk kemi asnjë të ardhme. Ne duhet dalim nga ky tranzicion, se këtë po them. Duhet dalim përfundimisht nga çdo pikpamje. Duhet dalim që këtu, ne duhet dalim moralisht nga tranzicioni. Kjo që thua Zubido, është një hiperpragmatizëm, ta thashë nuk është mas pragmatizëm. Është një banalitet moral i kësa shoqërie, që toleron dhe inspiron akoma gjërat të tila. Është e pa, do t'i marim gjërat më me sportivitet. Do t'i marim gjërat më qetë. Rotacion e pushtetit, lëshimin e pushtetit, ardhin pushtet, pa pasione. Një miku jonë i përbashkët, për zonë, ka për një shkemi, shumë me ndërinë 2005, për për dhe afetaj zjarë. Me tha, për dhe nuk do të visi triumfalistën pushtet. Ne do të eqim tonë në triumfalizme, nga revolucionarizmi. Rotacion të pushtetit janë gjë normale. Mbajtja, qeverisja mirë është gjë normale. Qeverisja keqe duhet pranuar si normale. Se mund dështosh, nuk kemi në të parë që mund kemi qeverisja që kanë dështore. Kam për 5.7 gjerë që. Ky tension që kemi ne, ky posesivitet e pushtetit paras, që në shtujnë pastaj drejt censurës, në shtujnë dhe drejt vetë censurës. Është problem, është problem moral. Po qartë, nuk është që gazetar që është marrë me gjukatat, me kronikën e zezë, që është marrë me shulazën, që është marrë me këta. Ky është marrë thjesht me politikë. Dhe edhe është hynë ata pikërisht është marrë me politikë. Ajo që duhet të themë dhe një herë dhe të mbyll, është ti mund bish dakord me ju, apo jo me Evin, me Alfredin, me Tanin, me këtë duash ti, me gjithë miqtë kolegët. Bjo se s'bi dakord. Bjo se s'bi dakord, por, në që se nuk bjo dakord, më do të rrashti. Ja, si më thotë të dikush një të leshkusti. Unë themë se ne e kemë kaluar. E kemë kaluar. Kërë që që e kemë kaluar. Dhe demokratisë e katër kara. Por, emisioni fiksale, ku ka punuar është një emision që vërës. Por kjo nuk e shikon dhunë në ushtruar mbi ta. Ora, se cilin... Se cilin e Filipi... Gjese, nuk kanë si ta shirë Filipi apo Filipi. Ne flasim për fenomenin kurse, nuk kemi hyrë për ta zhjithë të punës, nuk e zhjithë në dotë. Unë një shqetësim kam, Dhuna verbale, përgjithsisht, sot ka gjetur teren të qeveria. Dhe këtë do të jemi të bindur, dhe për vetëm unë kam bindur thellë, kam pasur ditë në parë, sepse e kam parë nga Erevani. Do vinte një ditë avash avash. Sepse ajo dhunë verbale që bëte parlamentarë. Shiko, më falë, dëgjoj. A ka pasur ngjarje më të rëndë se gati goditja e blushit në Elbasan? Ta shikoj historia mbyll Shqipëri. Ne nuk mund të kthehemi, domethënë kemi regres, mua kjo më shqetëson, domethënë. Dhe kemi kontrast të thellë midis propagandës dhe fakteve. Kjo është ajo që më shqetëson. Pra, domethënë ai raporti i fasadës me të vërtetat. Unë nuk kam pasur frikë. As nuk do kemë frikë sepse i kam hyrë jetës publike, më në që jetës publike, nuk mund të kesh më frikë. Por dikush ka përgjegjësi për këtë punë të vend. Ne mund të themi çfarë duash, kujdo këtu. Që do, ka pasur debate verbale. Edhe ish kryeminist, ka pas Nano, ka pas Berisha, debat verbal. Po kur, të paktën po them, në këto 20 vjet, 15 vjet e fundit, nuk ka pasur një sun nga gazetarët dhe të frymzuar për punën e tij sepse nuk vetat, nuk shkon. Si do të them bashkëvonë, kur do të jetë njëra? Do rrihemi sulë në të njështë vjetë dakot? Të kjo mesajin që përri, shikoh video. Ne e njojmë shumë mirë komentirin e media. Ska shumë gazetarë me bindje të djatha që punojnë në media të majta. Pse? Sepse është në qeveri, është në qeveri e majta dhe duke qenë që media në Shqipëri varen shumë nga parat, nga reklamat, nga favorat e pushtetit, atëherë në këto momente media që lulëzojnë janë mediat e majta. Tani gazetarët e djathtë çfarë bëjnë, trim papun? Po, a është faj opozitës që nuk ka krijuar faj një media të vetë? Por mua është totalisht faj kësaj. Plus që kemi dhe media të tjera, të cilat kalojnë gjithmonë në pushtetin. Tani gazetari nuk e ndryshon opinionin e vet. Tani çfarë ti bëj ai? Televizion po marr planin, se është televizion i madh kombëtar, që plani ka një qëndrim gjithmonë pro qeverisë, dhe gazetari është aty brenda, tani gazetari s'ka çfarë bën, ka ndryshuar linja editoriale. Bindjet e gazetarit nuk kanë ndryshuar. Problemi është që gazetari në informacionin që jep jetë profesionalist. Mjafton kur tuaj rastin e protestës së 18 shkurtit, që është një rast për mua, domethënë, tan tipik se si manipulohet dhe si shfrytëzohet informacioni. Një gazetar, unë nuk është e kam kontakte të mëdha me të, por ai sa e njoh, e di që është një gazetar që tradicionalisht, familjarisht, është gazetare me bindje të djatha dhe s'ka absolutisht asgjë. Është gazetare profesioniste në punën që bën dhe punon në një televizion që është ekstremisht i majt apo një televizion që është hapazi në krah të qeverisë. Pra, kjo reportere duke kryer detyrën e vet aty,
u shfrytëzua po nga kolegëve, se nuk e bëri dikush tjetër, u shfrytëzua një moment dobësie që i ndodh kujdo, dhe u mundua që të mbuloj gjithë efekti protestës me një detaj i cili s'kishte as pak vlerë. Pra, në këtë komunitet që kemi ne të mediave, dhe në këtë lloj linje editoriale që ndjeki mediat tona, pra i bie, në rast se vjen e majta në pushtet, ata që janë gazetarët djatë miren pa punë, pa bukë, po do jetojnë edhe, e para, po heq pjesën e pasionit që kanë ata për gazetari. Së dytë, i bie kur vjen e djatë, atëherë ata që janë në binet majta të largohen nga profesionit. Kështu që, brenda këtyre, ne kemi gazetarë, kemi Ervin që i përmenda më parë, që shumë djegës në idhët në ato që bënë, është nga krau tjetër Bledmana, që po ashtu është dhunuar e një herë, po disa herë, sa unë kam fare dakord. Mund mos jem dakord me ato që bën Bledmana, me mendimet e tij, me shumë gjëra që bën, por nuk jam fare dakord me dhunën që ushtroi. Pse? Sepse jemi në një sistem që i ketë të gjitha rrugët për ta zgjidhur këtë punë. I drejtohet gjykatës, i drejtohet prokurorisë, i drejtohet autoritetit të monitorimit të medjave, kemi 100 mënyra sot për ta zgjidhur një konflikt dhe për ta dëmtuar shumë herë më tepër. Se një grusht apo një shoplak apo se mund të përdorësh një lev vegur. Ne jemi një vend shqyrtë të mundshëm. Jemi në këtë situatë, pra që nuk kemi ende një gazetar të vrarë për këto motive, për heqë rastin Ali Ukaj që ishte për tjera motive edhe pse ai ishte gazetar. Pra, unë them që njësë nuk e kemi këtë problem. Ja, tani më thamë që, Elvi e qua vetë në gazetarë investigativ, por investigimin e shetë keqë, jo si të nga. Dhe të dhe qka që të fundë, se me lidhe me punën e, me faktën që Elvi ka punon të fiksi. Shumë njës ka punon të fiksi. Të majhë dhe dhja. Kemi njës ka punon të fiksi, vajtja e vajzat e kë... Juli Pavle, dhe një qëmë, e për gjithë, bidu, se cili... Kemi rastin e asaj që... Shikon... Për gjithë gjelinë, dhe një qëmë. Po them ti, ore, aty ka dhe rastë më të rëndë për atë punë, se ajo informatore e më lorë u vrapo. Po, informatore e më lorë u vrapo. Stela, rastin Stela, po. Rastin Stela, që vjetë me fikse. Tani, problemi e është që... Në punën e vetë, gjdo redaksi, ka ditët e saj të mira, ka ditët e saj të shkriqyra, ka dhe ditët e saj të qia. Dhe jo të gjithë gazetarët që janë në redaksi, janë dakord dhe shprejnë qëndrimin e saj redaksie. Por ata kanë bërë një kompromis. Dhe gjithmonë, gazetari mirë dhe ka kompromisi me të vërtetën dhe jo me bindjen politike. Sepse është një kosto që do të vijë, pasaj është tjetër gjithsesi e quajmë veten. Sepse ti di që shumica e ne kemi sot një, po i shkojnë komunitetës e janë bërë shumë vërtet, analistës, që për mua ata nuk kanë lidhje me atë. Në gjithë botën analisti është një që ka kaluar një reporter që ka kaluar 30 vjet në profesion dhe ka dalë analist. Kurse ti ke analist që janë as në profesionin që ata dalin në fjalë. Janë të lexuar kolumnistë. Po them që ata janë të vendosur, janë të emëruar. Ne kemi analist të emëruar, jo se ka merituar. Pra, një forcë politike ka vendosur të përfaqësohet në fashën më të ndjekur të medjave me X person dhe me Y person. Po pa nëjme në gjë mediokritet, që është shprej ati me mediokritet. Si da përton të shetë mirë ose shetë keqë? Gjitha përton të shetë keqë? Shetë mirë ose shetë keqë? Një lirë me informacionit. Ja, që është e tregu, gjdo media ndjekë linë e saj editoriale. Ka një, që ka, media është biznes në fund, mundi, por është një biznes që ka një tikë, si shdo biznes. Ti të gris me investigimin, por nuk e kupton që ty të mbron populli, më shoku. Si si rejnë, ty të mbron? Ty të mbron populli. Ideja është, në fakta të mbron e vërteta, që populli të mbron s'ku është e vërteta. Shiko, se në mëzore nga pyte. Në nga pyte. Lidhe informacionit. Në lidhe me informacionit, zotë... Shqitë mirë, shqitë keqë. Shqitë keqë, atë që një lajnë mund... Shdo një ri është i lirë të lexojë se jo. Unë kam telefon në Samsung, si çdo një telefon. Hapa të portale që janë kam besu shmëri. Çdo një mua, 2-3 hekër se i vë. Do të kemi kujdes në gazetar për të si dhe. Shiko, është që shtje tregu, në që se do të funksionosh, mirë është të kesh e ti të saktuar. Ti është bindës në atë që të thua. Do të jesh në bindës. Do të jesh në bindës. Do të jesh në bindës. Juve i qonë nga të materiale në shkripit, juve që i konë, juve i konë. Unë ma puna marë në opozitë, fakt, në vjetë 2003-2003, po se edhe shma tjetër, po se në punë, po, që ka, të temi një gjithë, e kam thënë një rritë në 2004, që aji që kemi nësot kërë njështër, ka vitën që është kërë takoj për gjithë më mërë, si ta, dhe kërë është problem që e në, të shimë, ne nuk mund të rritë të shimë më mëzgjistit.
Po ku merrte Berisha telefon kryetari thosë bëj lani kështu që ashtu. Ka bërë që në bashkitë të punë, sepse kam qënë për Baltik, kam qënë dretor fushatës, mërdojnë publikon, dyre, edhe 2003, edhe 2005. Nuk në dhimin gazetarat në fushatë, dhe meri në urdër, në kam pëshë fushatën në spetangjeri. Ata se në bashkë janë një, sotë shumë, një tjene, takzën një tjene. Por, diri këtu është arritur, pra ka një një disë, bedo nuk të mgullë kotë, ka një një disë armisonën ndaj medias, që do më thërë, o kërkojnë ta blenë dhe ta kenë, me interesa, gjë që ndodhë në shdo vendbore, ose ta defaktorizanë, ose pastaj të frimzohet dhunë jo fizike. So, nuk po them që asë kërë njësë, asë njësë, bëndë që ka nërduar rrën e një fullë, se të nuk e them do. Por, kontekstin e cilin njëmi sot, i intolerancës, është një kontekst i cili frimzohet këtë lojselje. Mua kjo më shqetësan. Mua, pse? E di që thonë këta shqetë të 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 që yllë e këndruare. O Bedo, të thotë zinë një gjë. Ty të janë prishën vërkime në Shqipëri me lejë me hipotekë, në të rejtor nga qeveria, se ku të janë bandër u danë. Qa peti të një? Që njëzit, që trimat më shkojnë të venjë gjobë e biznesmena, dhe të kërkojnë prona, qa peti? Kur shteti vetë këthejt model i shkeljes ligjit, dhe ju i mbojtë e shqyretarit në përmjet ligjit, ti qa peti të vënë? Këto e gjira që ne nga shqyretarit dhe që opozit. Ti fitoj zgjedhje shumë mirë ta votosh shqiptar, por çfarë duhet dhe ta votojmë nuk ka asnjë problem. Asu na sinjë, sepse kjo është gjë politike. Por kur arrin te çështjet e kontratës sociale që ne kemi, se kjo është fakt liberalizmi, nuk është më është në fund. Kur arrin te kontrata sociale që kemi, kemi dakord që qeveria do të na shërbejë për një minimum, po themi, gjëra që kanë nevojë qytetarët, që është imediat, pak një shtet minimal të vogël që garanton jetën, pronën, lirin tona, lirin që flasë kryzotria, mos mshihet në shtëpi nga frika. Unë të dal ta marr fjalë më duhet çfarë. Jo të frikdal. Se i rrugës për shlim rajnë. Se në përto kemi rënda akord nga i sistem të sistem. Dhe qeveria ka për të tytë nga i garantojnë këto. Një sekund, le me përdo. Zoti Tani, sepse i dëmtuar... Bedo, thua i zotri që gjdo qështje publike e qështje politike. Dhe gjdo qështje politike është publike. Tani, nuk do bëjmë ABC në... Se i ka thana Aristoteli do bëjmë në. Po, se kam e ti. Jo, shumë mirë. Po, është domen publik, është domen politik. Po, dhe më thëmë, politik do thotë vjen nga polis, nga qytet. Nga qështë me qytetit, qështë për te muajt shpis. Këto është qështë publike, janë qështë politike, duar s'duar me, do flasim për të punë në publik. Në s'kime të përpinë kasha, bashkë të drejtë. Tani, po shumë mirë të reagojnë, puna të tyre. Ajo që do të themë është kjo, që ne nuk mund të prishim kontratën në mënyrë njashme. Dhe këtu qeverit përgjithsisht e kanë prishur, por sot e shot shumë të tekaluar prishën e kontratës. Pra, frymëzimi, për mua, është problemi kryesor, pavarësisht se kush e ka udhitur Elvin Kuna. Edhe një fjalë do të thosha për rastin e Elvit. Shiko, gjëja që pas në këtë rast, është që e përmendëm edhe më parë, reagoi ministri, shkryeministri, kryeministri, shefi opozitës, ose bëja Unioni Gazetarëve. Na i mirë kuptuar ndërhyrjet. Po pra po, të gjithë pra e dënuan si aktë. Dhe kjo është pozitive. U inkurajuan agjensitë e zbatimit ligjit që të trajtojnë ngjarjet e zbulojnë autorët. U uroi që të zbulojnë dhe mos zgjelin si ngjarje të tjera që nuk janë zbuluar autorët. Kjo që të marrin vesh edhe motivin. Po dhe kur zbuluan për atë gazetarë sportive, peqa ata... Po, ajo ishte njerëz që... Me lekë që... Ajo ishte zbuluar sepse aja ndodhe i hapas edhe ata nuk fshetë. Kjo është frymë apo sa? Kjo hym të problemi i frymës. Në qoftë se ka frymë për t'i goditur gazetarët, pra, unë e kuptoj shumë mirë që ka shumë njerëz që nuk janë dakord me Elvin, ato që bën Elvin, por a qëndron Elvin në treg apo jo? A ndiqet apo jo? Atë vendos publiku. Po do publiku. Ne do të thënë. Ka më të mamë. Se Elvin nuk diçka do tani bëni me ai selektor. Ai nuk e, jo ai, po kushdo, nuk bën një media tjilë. Zdo media që është kryuar ka një target group, ka një financim dhe ka një linje editoriale që është në varsi. O të tine nësë për shkak të personalizmit që ke, ose për shkak të financimit që ke, ose për shkak të mështetjes politike që ke. To janë të pranushme, në nërë që përshme. Në të një e i thotë Elvi nuk e kuptonë të mështë politizimit. Po nuk e në verë në Filipit të mështë politizimit. Ata i të në përlosit. Avantajë ka Elvi, i vitëm të këtë historie, që ka mi gjithandej majtas djetës. Dhe Elvi të ka një që mos i ndërhyjt, do më zonë në momenti që a ishtë duke për diska, mirë apo keqë. Elvi për të kundër. Mos i kërko që të ndryshoj qëndrim, se po i agërgove të bëj pikrisht të kundër nëse që i kërkon ti. Që që, pra nëjë, e një da gjithë dhe me Vledimane, dhe Vledi pa krau tjetër, për të pungë, në më? Dilema e vinë më bëjnë konkluzion për të gjithë të Elvi,
sipas të filmit rezultat. Por gjithë edhe këtë që shikoj fakti që ka reaguar ose bëja bëj, domethënë Koçianci nuk është një gjë e vogël, është me thënë se i tham gjithë, nuk është dy fjalë për atë çadrën për Vladimir. Se po të çuaj bëjmë sa të çera gjithë në Shqipëri. Sa shkruajnë në ditë për djalin për vajzën e Lerisë për këtë për këtë. Ne kujtë shumë fjalë që çdo thjesht më gazetar. Më falë, ne kemi rasin e Stefanit, unë personalisht kam qenë nga ta njerës që kam shprehur keqardhje për humbjen e njeriu, dhe kam shprehur dhe disgustim edhe për shumë militant të partistime, të cilët e te kaluan etikën duke shikoj, në vdekje nuk flitet keq për njerëz, mund mos i shkosh. Është një mendim kundër mos. Kam bërë një postim në Facebook dhe më kanë sulmuar militant PD-s. Nuk kam thyer patjetër sepse kanë të shkaqë. Po ishte një kamion, por sa të thëjmë sot për çelë, beta sot të ndjeti për ju dhe një temë të tjerë. Britja e dhunë në Tiranë ka kaluar për mes radhe marrë spektë të shumë gazetarëve në rrethe, mendoj se është person i hapur për të mbyllur gojën në fushatën e tjetër. Mendoj se këtë person është kur e thotë kjo daktori një gazetë jo të parëndësishme, është telegraf. Më fal, ka për të ka vënë për të shqetësuar. Këtë duhet të jenë, por ne do më thëmë, kjo është probleme, se gjithë ka fillon të etika. Ne kemi problem se rëzme etikën, që të është, edhe që parë. Dhe Iran Bani, më në Berisha, bërgjë pare një mesaj mushlim për familje. Unë, jam për plasë më Andrejan, se të shqipë duhet të akujtajmë që njëri që nuk është më, në studio, kemi bërë debate shumë tashpra, disa e të furgjë dhe tjetë, por, respektin për njëri o në mund të humbë. Sepse kjo anë banë qenë tja. Ne jemi njerëz me gjitha. Bjerë dhe kohën me Artanin. Unë Artanin me integritet e ti si profesionist jam i detyruar të respektoj. A i është detyruar të respektoj, unë fem të kodit dhe të kemi ne. Përsa në që unë që mëndëm, është problem im, nuk është problem i shoqeris. Po shoqeria nuk unë përnë në që mëndurin bime. Këtë duhet të... Sa për mi që i dvanë në kasët, mi, se nga që ta shumë për Filipin e për skallin, për që kërana... Se kam vjetë bashkë, po njerë... Dëgjohë, që se duham të... Dëgjohë, që se... Dhe ne kemi dhe një remin e shenës tjeve shumë të farë përfuminisht, se ne kam vërë edhe në nërkuhën kime që kam vetë. Ne, së moment që fillojmë me qështjen, fillojmë me personin. Këto janë të gjitha, të themi, mbeturinat e luftës klasave. Ta nga duhet vete në herë, se edhe Facebook është bërë problemë ma. Dhe të mbani qëndrim të sërbojnë personalisht. Kushe të bëjmë biografit. Tani, këta që bërtasin shumë, ka shumë njerëz që bërtasin për liri, për demokraci, për shprehje mendimi, për një botë ideale, për cilën kanë fajin politikanët, gazetarët, gjithë e kanë fajin elita. Vetë gjykojnë me një standard jo demokratik. Unë kam problem të tavolina, kam problem debate. Për shembull, thënë bëj domalo, çito, unë çito, nuk kam turp çito njerëz. Nuk kam autoritet të çito njerëz. Do thënë, ata hoxha thashë po. Kush e thon Martan Hoxha, Martan Hoxha është i tillë. Ora çkem Martani? Puna çfarë ka se Martani? Ora Edirano thotë që më mendesë. Më fal. Nuk do të gjej fund rrugë për këtë. Për devijuar, për devijuar. Po, vetëm po, është problemi kulturës luftës klasave, edhe shikoj, domethënë kemi në një fond të faktorë në domenin publik. Sot kemi mbeturina të fronteve demokratike dhe organizatave bazë akoma. I kemi brenda partive politike, i kemi në KCN, i kemi familje, i kemi në Facebook, i kemi në media, i kemi rrjetet sociale. Nuk kemi shëruar akoma bëjdo. Dëshia nuk kemi të madhe, por realisht nuk kemi shëruar. Çfarë cika? Me pse është turp të kesh mikë zvan botën? Ai se ka qenë një sekondë, po pse një? Po kuptova një, tash unë kam vetë këtë zonë. Ai ta kanë thënë, po kam një kam bashkëtorë, kam koleg, ka qenë në pronë partie. Sa lidhje ka kjo? Idealist edhe këtë argument tani. Nga përvoja të nga ajo, shikore nga kjo e të njerëzve, sepse duham neve njerëzit të jaran, do para... Bilo të dhe shi që kanë kaluar 28 orë dhe nuk ka i foto. Kujtojmë, ajo që i ndodhe kështi së pariut, kështi ku doli, tha, po më goditën, ja ku më goditën. Elvi nuk e ka nxjerë. Më po them dhe një, po të dali foto, se si shka të ndisur Elvi Fundos, ti do shikosh qarë reagimi krejt tjetër do të të shufisht. Po te me kanë masakruar, më po. Qim të telefonat e parë, që bara, jam shumë rëndë. Ku shkoj e shikoj, ishe pa besush, më qaj kishim bërë. Dhe po them, unë e shikoj, po e zhvesh në zëgjë tjetër, e shikoj si njeri më, si që një umane, po heqe... Si prim, si nuk, babaj, nuk, do më thonë, ditën e 8 marsit, për shkonde të blinde një celular, në pavarësisht më që thot aje, mund më si më fare dhe akord më të gjithë të telë. Po nuk gjenë kjo, nuk do të thotë kjo, që ne ta masakërën, më përse nuk kemi mesjeta në edhe, kemi në gjeri kuzitore në bërru, dhe ajti kapëm se këmi fleshë. U përthash, unë më si më fare dhe akord më të gjithë të telë. Por nuk jam absolutisht dhe akord me njerëzit që knaqen, që pajtojnë me këtë lloj situata. Dhe atë që thotë drejtori telegrafit, po mora çdo gazetar që do përfshihet në fushat,
kur shikon çka i ka ndodhur Elvit. Ë? Ç'a të bëj? S'ka nevojë ti thosh ti atij, bëj kujdes, e di vetë. Po di vetë që do. Po unë që jam për ditë, mëse më këtë punë merr me bandat me krim. Po them vetëm vetëm djefa pas dy tre raste të tilla, po edhe se dia fare për kishë fona kur më thanë një tardhi person, një nga Tepelena, më shumë se dia unë fare, ose nga Gjirokastra, ose nga Tropoje. Ora, ky është komuniteti në Shqipëri, ka një vend i vogël jemi, paka shumë e njohim njëri tjetrin dhe unë gjej rastin më herë që sidomos për ngjarje që ka ndodhur në fundos, duhet të vendosim një vijë demarkacioni. Ka, sot janë të gjithë instrumentat që ti ta penalizosh në rase një media, apo një gazetar, po abuzon për të. Unë kam parë shumë lajmë, unë e them ndryshe, unë jam lajmë në televizion, unë e them ndryshe në portal që i krejtë të kundër. Po që ti bëjë unë ati të animu? A jam dhe akord në të? Jo, mërë si jam dhe akord. Po s'ke që i bënë, deri në momenti sepse vet treku, vet ledzusi ka, do t'i shoshisto gjera dhe do ngellet ata që janë të besueshëm, do penalizohen edhe pse sot mund të marrin caktikime më shumë, këta që abuzojnë. Po, është e vërtetë që nuk ka asnjë lloj standardi në portal, asnjë lloj standardi, as do me ditë fare. Dhe punojnë në si ato fasone. Allë, vjen e merr nën par diku dhe shpërndan gjithande. Por ka edhe një problem tjetër. Pse ndodh kjo? Kjo lloj fulme hapi kështu. Sepse nga ana tjetër, administrata shtetërore ushtron shumë presion te media tradicionale. Dhe ty të vjen informacioni, ora unë po them se ti kërkoj autobusin, me çfarë drejtë që autobusi lvizë në Velia? Unë nuk e gjej dot ku hipën ai autobus, që ka aq pak njerëz që është aq i bukur. Mora kërkoj, unë jam njëri që lviz në autobus, nuk lviz më. Dhe se gjej dot, më ku e gjen ai qerratat autobus? Atë çfarë ndodh? Ai filmon një bën një ashtu. Jo, shiçet e ndan në tre pjesë dhe shpëndan. Një sot, një nesër, një pasnesër. Pra, edhe ditën kur ai s'është fare në Shqipëri si ku jashtë, ne na vjen kronika montuar dela i burri huaj atje, është duke bërë propagandë, ëh. Ai pranoi këtu, unë se pranoi. Po s'jam drejtues, as drejtues televizioni, as nuk kam asë pozicion që them, thonë, kam thjesht jam gazetar dhe sa herë më jepë mundësia, po i them, "Ore, ta po na kërkojnë këtë problem. Si do shpëtojmë?" Por fushata që është përpara është një nga format dhe rezultati që do japin këto zgjedhje është një provë tjetër për të dëshmuar ne si shoqëri nga do shkojmë nga e mira apo do shkojmë nga e keqja. Këtë vendos sovrani kur do të them një fjalë me që tani hapim një drejt fundit bisedës, ajo që ne kemi pas shqetësim është edhe si opozitor personalisht. Ne kemi 3-4 vjet që po shkojmë qatrazi drejt në sistemi oligarkik, ku elitat politike, financiare, mediatike dhe kriminale janë shumë të afërta me një tjetër pra pushtetit. Ky është problemi themelor. Bëjmë një